Mirë, rikthehemi miq, tani do të flasim në fakt për një temë që është shumë e rëndësishme. E kemi prekur që ndikon në shëndet, por duket se buka paska kaq shumë krip duke u krahasuar dhe me patatinat. Ose me ato produktet të cilat janë, ne mund t'i gjejmë edhe në supermarket dhe janë produkte industriale. Në fakt, kjo na bëri përshtypje, është organizata Action on Salt, pra aksion për kripën, ka anketuar 242 buk të para përgatitura, pra që do të thotë janë të blerë, janë të paketuar në supermarkete, në 20 nga 28 firma të shitura në 10 supermarketet më të njohura në Britani. Dhe sa ka dalë raporti, buka më e kripur ka qenë një brandi Hovis, është me brum fillestar, që përmban 1.8 gram krip për 100 gram buk. Pra gati 1.5 gram krip për 100 gram buk. Gati 3 herë më shumë se sasia më pak e kripur e një tjetër buke që ka qenë me 0.5 gram krip. Po pse po e përmendim ne kaq shumë që mos ndalem shumë tek numrat se jo kushdo i studion numrat, ne po bëjmë vetëm një krahasim të thjeshtë me feta buke. Pa. Me 2 feta buk, pra të kësaj lloj buke, ti ke marr sasinë 3. Me 3, ti ke marrë praktikisht... Një qese patatina. Po, një qese, ke ngrënë një qese patatina. Më duhet pak exageruar, ndërshë unë nuk e di çfarë lloj, se nuk e njoh. Buka quhet Hovis, dhe ne i prezantojmë edhe të ftuarit tan. Grani Sokola nga qendra Alert, mirëmëngjes. Është firma Hovis apo jo? Po nëse kemi këtu këtë si brand, kështu që s'është problem. Dhe Enkeleda Ferrollari. Dhe Enkeleda Ferrollari. Dietologe, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhët. E patë lexuat besoj studimin. Si të duk Enkeleda, ti the që nuk e besoj. Tash nuk e di, më duket pak e te kaluar dhe exageruar kjo studimi, nuk di ose nuk mund të ke... Po, duhet mos bim dhe pre këtyre studimeve që bëjnë këto, se mund t'jetë dhe në një luft komerciale. Mes një buke dhe... Mes kompanive, nuk e di të sponsorizuara, tash jetëm në një botë një qikë shumë, përveç se jetëm dhe në botën e internetit që nuk dim dhe sa të... E kanë bërë goxhat madhe, si kanë kërkuar dhe kryeminist të ndërhyjë në këtë situatë që shojnë të rezikshme për shëndetin e tyre. Në qëse është nuk të përmasa e bje që është serioze. Po, pra. Por që krasuar me patatinat më duket shumë exageruar. Se? Nuk e di sa ishte gramët e asaj, por që gjithë si një buka që kripur, një buka që kripur, për 100 gram buk. Një buka që kripur është atëherë është totalisht e egzageruar, në që se krasojmë me një pako patatina. Nuk konsumohet ka që kripur? Besoj që jo, sepse buka është gjithmonë shoqërues, është ushqim bazë, po shoqërues, kështu që konsumatori e ndjen, dhe nuk e di, është do më thënë, barriere e parë është e konsumatori që... Po, a mund kamuflohet kripa në buk me një produkt tjetër? Me shiqerin, kompensohet, kam përshtypjen, dhe prandaj buka nuk duket aq e kripur. Buka në tek brumat është një ndihmues në procesin e ardhjes së brumit dhe në çdo produkt, në çdo produkt të prodhimit të brumit ekziston kripa, është edhe tek biskotat e ëmbla që ne kemi. Nuk është në sasira të mëdha, por është në sasi që ndihmon për pjesën e fryrjes së bukës apo të çdo vit. Pra ndihmon në procesin e. Që është çdo element e ka kripën. Edhe makaronat e kanë kripën, edhe të pa gatuar apo flasim. Çdo kripa ekziston në çdo lloj produkti të përgatitur. Kështu që por sasia pastaj ka standarde të sasisë së kripës në ashtu. Ka që të kripën më duket pak egzageruar. Gjithsesi, është nëse është studim, nëse është krahasim, nëse është unë nuk. Okej, se do ta zgjerojmë bisedën për të përfshirë pak edhe gratin. Kam frikën edhe unë të pjesës luftës tregtare. Para pak vitesh, kishte disa studime nga organizata shumë të fuqishme, që njëra, një studim, për shembull, e paraqiste si rrezik mishin e kuq. Një studim tjetër, më pas, mishin e pulës. Pa edhe është luftë tregtare, sepse janë miliona euro që qarkullojnë. Sigurisht, në këtë rast buke nuk është industria që fuqishme sa mishi, por gjithsesi, mbetet pastaj për tu faktuar se sa rëndësishme është. Në raport me pjesën, ajo që unë dyshoj, sepse çështjet e nutricionit nuk i njoh, ajo që gjykoj unë, nëse është vërtet janë shifrat të sakta, ka lidhje me faktin që shumë kompani prodhojnë bukë dhe shpërndajnë në rrjete shumë të mëdha marketesh. Ndoshta edhe për ta mbajtur bukën, nëse ka nivele shumë të larta kripe, për ta mbajtur pak më në për të mos u prishur etj. Për të mos u prishur. Tani që t'i japim vetëm pak drejtim bisedës në aspektin pas studimit. Mund të bëhet fjalë për bukët të cilat janë paketuara, mund të bëhet fjalë për bukët të cilat vijnë nga pikërisht nga këto rrjete furrash dhe shpërndahen nëpër supermarkete, po kam përshtypjen që mund të jetë për bukët e paketuara sepse ato zakonisht kanë tek kaloritë
Tek manuali e kanë të shënuar se sa është sasia. E kanë të detyruar që ta përcakton. Është puna e bukës tosteve, mendoj unë, që ato rrinë më gjatë, janë pak më të ngrohtë. Ato gjithanë kanë të marrë. Kjo duhet të kemi vetëm konsa, kështu që nuk besoj se është problem. Është hera e parë që bëhet një studim i tillë? Unë realisht nuk kam dëgjuar për studime të tilla. Tani kjo nuk duhet të jetë studim, kjo është kontroll. Po, kontroll. Kontrolla me analiza, një duhet pa do kemi edhe një gjë tjetër parasysh që është shtrirë si një lloj studimi. Ky është një kontroll i institucioneve. Po, është kontroll sepse Action on Salt ka anketuar 242 bukë. Është NGO. Po, është Action on Salt, pra ka funksionin vetëm për këtë një kontroll i organeve shtetërore të paktën në siç kemi na këtu unë këtu. Po, i organeve rasti konkret është si një që kam bërë në 2021-shin me produkte ushqimore që i kam analizuar. Po. Ka qenë pjesë një projekti që i kam çuar në laborator etj etj kundër standardeve. I tillë do të jetë. Ky nuk është institucion shtetëror. Element interesant. Por gjithsesi nuk e ul rëndësinë. Jo, ka një element interesant sepse thotë është bërë kontrollin e 10 nga supermarketet më të mëdha të Mbretërisë së Bashkuar. Pra nuk është anketimi dhe sondazhi që është kryer, nuk është kryer në mënyrë të rëndomt, por janë targetuar vendin e cilat edhe shqitet shumë. Edhe pika kryesore. Pra nuk ka qenë i rastësishëm kontrolin e këtë vendem. Unë gjithë që të tila kontrole analiza, po them, kur merën kampion që onë pra analizim, merën aty ku risku është më i lartë. Risku është më i lartë aty ku ka më shumë klient. Po. Dhe pra nëjë mund të jetë zhjithë supermarketet të mbaja, dhe mbase edhe për shkak që prodhuesit, se du t'jen disa loje buke, prodhuesit e tyre janë të mdhej, pra, sa më i madh të jetë shpërndarja, sa më i madh të jetë përdorimi pra këtyre produkteve, aq më i lartë është risku. Okej. Pra dhe prandaj janë zgjedhur të mëdhej që kanë më shumë blerës dhe kjo tregon edhe rrezikun. Sa duhet parë nëse kjo është kjo sto statistika janë krahasuar me prodhues të tjerë, pra me llojet e tjera të bukës, sasia e kripës apo krahasuar me standardet që kanë vetë institucionet për sasinë e kripës në bukë. Kemi ne një sepse mund duhet kemi patjetër, duhet të jetë patjetër një standard kripë dhe studimi duhet ta kishte edhe sasinë e kripës në bukë normalisht, kështu që në fakt ne jemi vetëm vend në botë, gjykoj që nuk kemi një ligj për bukën. Pra, ne punojmë me stazhin e vitit 1957. Çfarë thot ky ligj i bukës? Nuk e kemi. Po, por çfarë thot në vende të tjera? Sigurisht një ligj për bukën të cakton gjithë kriteret e mundshme, përfshirë edhe nivelin e kripës. Okej. Përfshirë edhe nivelin e glutenit, të hirit, të proteinave. Ne kemi një urdhër ministri që cakton proteinat për miellin që duhet përdorur në bukë, që është minimumi 12%. Ndërkohë nuk kemi një udhëzim se sa duhet të dalë pra një bazë tjetër ligjore se sa duhet të dalë niveli i proteinës në bukë në lëndë të thatë, që normalisht duhet të dalë po 12. Madje kur i kam analizuar unë bukën Shqipëri për proteinën, ka rezultuar me nivel më të ulët se sa 12 dhe pastaj kishte një debat arsyesh me urdhër nga kryeministri. Urdhri përcakton miellin. Okej. Pastaj disa ekspertë thonë që jo duhet të jetë edhe buka lëndë të thatë 12, proteina më e pakta, dhe disa tjerë jo thonë sepse ajo pretet e tjera. Pse nuk ka një ligj për bukën? Sepse edhe kjo biseda është pak kështu në ajër, duke qenë se ne nuk kemi të dhëna për në kuptimin për Shqipërinë. Pra, pse nuk është dhënë fokusi? Duke qenë se shqiptarët hanë bukë më shumë se gjithë evropianë në raport me popullsinë, pra, konsumojnë. Dhe bëjmë bukën mirë? Por në fakt ne bukën gjykoj që e kemi të mirë, nuk e kemi të keqe, por institucionet nuk kanë dhëna statistika se sa, pra, në qoftë se ne pyesim sot akun sa bukë kanë analizuar bukë si produkt, që nga një anare deri sot që flasim. Për shembull, gjykoj që mund të jenë zero analiza bukë. Dhe pse s'bën analiza? Kam përshtypjen se nuk kanë bërë. Tek buka. Tek buka, flas për tek buka. Kështu që edhe në këtë rast, çështja e mungesës ligjit, në dinin time para afro një viti zëvendës ministra Busista që po përgatisim një një ligj, por që nuk për një vit do të ishte bërë ai ligj. Okej, dhe nuk është bërë. Dhe nuk është bërë. Ka një ligj buka. Ndërkohë, kemi një britani që e ka një ligj buka dhe duket se paska shumë probleme me bukën. Pra, vendosja e një ligji në një farë forme, sa zgjidhje do t'i japi se pastaj duhet kaloj tek këngëleta që sa bukë ngrënës jemi ne, sa e njohim ne bukën, kjo pastaj është. Ligji mund të tolerojë, për shembull, ato norma mund të jenë brenda legjislacionit anglez. Mund të jenë. Qësh është pastaj se mund ta ngrenë shqetësimin nutricionistët, dietologët, ekspertët ndryshëm të fushës që ju vërtet e keni lejuar këtë nivel kripe, po themi, por ky është i dëmshëm për shëndetin. Se që hynë në tjera labirinthe, nuk është, jo labirinthe, më në tjera
drejtime mërqështja. Jo, pasajt e këshëndeti publik. E këshëndeti publik. Se a i mund tjetë, dakord, të është lejuar, ka ishtë dhe unë jam regull, me lejohat të përdor. Që është është pasaj, a ndikon të këshëndeti njëri juta, apo ja? Po nëse ka diçka, instituti i këshëndeti publik, bërë një komunikat. Që unë thash dhe pak më parë. Jemi në bukë ngërënës e këtë? Duhet parë të mbaroj dhe pasaj të përqigjem pyetjes tuaj. Duhet parë nëse këtë sasi e kripe në këtë loj buke është në krasuar me lojt e tjere të bukës në treg, apo krasuar me standartin e kripës që duhet ketë si pas legislacionit angles. Përse këtu mund të abuzohet përstaj. E këpëne? Sasia e... Ne shqiptarët jemi bukë ngrënës, si kurse janë italianët makarona ngrënës, si kurse janë, kujdojnë, anglezët patate ngrënës, si kurse janë gjermanët patate ngrënës, apo kinesët oriz ngrënës. Në më thënë, buka është grupi karbohidrateve. Dhe si mbas kulturave dhe si mbas zakoneve ushqimore, se cili ka lojnë vetë karbohidratit që përdorë më shumë. Ne jemi më afër një, dhe themi, mënyrë të ngrëni orientalo për mesdhetarë, që kemi bazë të karbohidratit, kemi bukën dhe zërzavatet. Shu që nuk mund të këthemi që egzagerojmë me konsumin e bukës. Nëse ne dhe kemi hamë më shumë bukë, dhe më thënë që kemi produkt primar të karbohidratave, kemi bukën. Ndërkohë që nëse spostohemi në Itali, produkt primar të karbohidratave kanë makaronë dhe hanë më pak bukën. Apo kujdojnë në zonat e veriu të Evropës, kanë pataten, konsumojnë pataten si bazë kërësorë të karbohidratave. E njohim dhe? Nuk du të themi që jemi shumë bukë ngrënës dhe kjo është gabim. E njohim në shkuptim, a e njohim bukën e... A e njohim në bukën, a e njohim në bukën e mirë, a e njohim në... Sigurisht që ne e njohim dhe në përgjithësi, pra nëse ne do bëjmë pasta dhe do jetë po, dhe ne do jemi me një italian, a i do e thotë, kjo nuk është pasta për shumë. Ne bukën e bëjmë dhe vetë në shpi. Ne kemi pas traditën që gjithmonë e kemi gatuar vetë bukën në shpi. Dhe jemi njohës të mirë të bukës, përdojmë të gjitha lojt e formave të bukës. Me maja, pa maja, në produktet e mjelit, ne shqiptarët jemi ke pjesa e një kulture orientale të themi. Kemi byrekun, kemi bukon, kemi kulacin, e gatuar. Kemi eksperimentuar, po themi. Jo eksperimentuar, ne kemi tradit brumin, produktet e brumin, që ndërto është dhe buka. E njojmë shumë mirë bukon dhe e shiojmë bukon, ne konsumojmë dhe e shiojmë. E dalojnë shumë mirë dhe sasinë edhe lojnë e bukës që nga shionë më shumë. Por të pasur pastaj atë pjesën më të shëndechme, ne diri para 90-ës kemi pasur në treg, kemi pasur gjulloj bukës, buka zezë dhe buka e bardhë. Dhe më shumë merë një bukën e zezë në para 90-ës. Ma dje kujtoj që buka e zezë ka qënë më e lirë, ka qënë 20 lekshë dhe 50 lekshë dhe 50 lekshë. Ne atëherë nuk e dinim, nuk e ndanim më bukë të zezë, sepse është me fibra, është integrale, është më shëndechme. Orientoheshin base nga çmimi dhe nga shtia. Nuk e di, se kemi qënë shumë të vegjët dhe nuk arri do t'i... E dhe cila preferohej në të ko? Unë besoj që ka qënë e zezë që merej më shumë, base e a fuskot, nuk e di, por që... Besoj se po. E që në buka e zezë... Po jo për qështje djetë. Jo për qështje e të shmimi dhe djetë, apo në bashkë e të shmimi. Bashkë e të shmimi, bashkë e të shmimi. Sepse ka qënë ma e lirë buka e zezë. 20 lek, 10 lek më pak se e barda. Po, shu që jemi njohë shumë të mirë dhe konsumator të bukës. Nuk mund themi që buka jo në shumë e keqe. Përsa i përket kripës në bukë, thash që kripa është në të gjithë produktet ushqimore të përgatitura, industriale. Thash edhe të biskotat që neve hanë, kanë kripën brënda. Dhe prandajnë të detyruara, pak në ushqimet të paketuara, në që në gjdo etiketë, kënë të gjitha elementet që përmban produkti. Kripën, yndyrën, lojnë e yndyrës, të gjitha elementet që përmban. Në një buke cila mund tjetë 300 gram, 500 gram, sa duhet tjetë përqindje e kripës, e sa gram kripë duhet ketë një buke tjelë? Shikon, ne logaritet varet nga sasia, varet nga ajo që ham, varet nga mënyre e përpunimit, unë nuk dinë standartet që ka legislacioni për sasin e kripës në buke. Ajo që neve rekomandojmë gjithmonë është që kripën e shtuar, pasaj, neve duhet të kufizojmë. Do më thënë, nëse... Ne e marim të mirë qënë që gjdo ushqim të para përgatitur që ham, buka, makaronat, orizim, jo, por të gjitha produktet industriale që ne e marim të paketuare... Produktet snack.
snack, të gjithë snackët, biskotat, kanë sasinë e kripës. Që kripën e shtuar pastaj që neve i shtojmë gjellës apo që i shtojmë ushqimit ton, aty ne duhet të kontrollojmë. Po kur bëhet buka, sepse e di pse e bëj këtë pyetje, sepse nga që the edhe pak më përpara se ne bëjmë bukën, edhe në shumë shtëpi shqiptare bëhet edhe vet buka, përveç se blihet. Nënat shqiptare kanë edhe këtë zakonin që kur i pyet se sa kripi hedhet ose se si e bën bukën, thonë që e shoh me sy. Me amen. Pikrisht, këtë po mundohem të them. Se dhe shumë kripi ja prish bukën nënave, shumë kripi nuk levitohet, pastaj nuk vjen buka, nuk fryhet. Kështu që edhe aty me sy e kanë masën tamam, nuk gabojnë. Kjo vjen për shkak të eksperiencës. Anvisat nuk gabojnë tek pjesa e kësaj. Gjithashtu edhe një vet prodhues të bukës, më shumë kripë se ç'duhet ja prish pastaj brumin. Kështu që nuk duhet ta egzagjerojmë me këtë pjesën e kripës në bukë. Nuk besoj, masën pastaj ajo është, janë teknologët që e përsaktojnë dhe masën që sa ju duhet për të bërë buka sa më e mirë. Nuk hidhet vetëm për shije buka, ajo kripa në bukë. Hidhet për efekt teknologji, për efekt të bukë, të prodhimit të bukës. Pra është përqesje dhe procesje, është pjesë e procesit, nuk është se bukë. Duhet frirë. Prandaj nuk duhet të egzagjerojmë shumë të pjesën e kripës në bukë, sepse është ajo që neve shtojmë më shumë se sa buka. Ne nuk ham një bukë të tërë gjatë gjithë ditës. Ajo që ne i shtojmë, në qëse ne... Fol, kur del nga fura? Se nuk themi neve... Me thëmë të vërtetën, se kur të del nga fura dhe kur është e ngrotë, ha gjysmën e... Mund të hash gjysmën, po nuk e marrë asë njëhera i shumë kripsa që merë duke ngrënë djathin. Apo duke ngrënë proshutën prudo, apo duke ngrënë salamrat, apo duke ngrënë... Po duke shëqyruar bukën e kripur me këto? Atë po mundohem të them, duhet të kontrollojmë kripën e shtuar pastaj përveç këtyre produkteve. Atyre që neve kemi në dorë, apo kemi gjatë gjithë kohës. Prandaj rekomandohet që kripa e shtuar në gatim, apo në ushqimin ton ditor, të mos kaloj 5 gram në ditë. Ajo është ajo që neve duhet të kontrollojmë për të qënë brënda normave të shëndechme në varësi me ushqimet që hamë. Ne mund të hamë dhe pa bukë fare, salamra, proshutra, antipastra, pa bukë. E di pse? Dhe kemi marrë kripë që ne nuk di që të thamë. 5 gram të një, ndërkohë Flori tha, haj gjusën buke. 500 gram në Britani, 3-5 gram eshtuar. Në regullë, sa për të bërë një krasim, në Britani ishte 1.28 gram kripë për 100 gram bukë. Që do të thotë me... Po Flori nuk ha bukë. Mirë, kjo ishte edhe për... Për të vendosur pak, në kresim se sa kripë përdoret në bukë. Granit, s'kemi ligjë buke, ligjë kripe kemi? Kemi ligjë për kripen, edhe madje edhe kripa që blihet në... Interesant. Kemi akte ligjore, por edhe kripa që blihet në market, apo ku do e blejmë, është etiketuar. Pra është në ambalaj dhe është etiketuar. Së s'lejmë më kripë rifugjë, këshume. Që mbushe me kilogram. Ka qenë më përpara, dikur? Pa tjetër, por edhe kripa edhe në qofë se ne e blinim para 90-s, apo ndoshtë edhe mrapa në një vend, sigurisht ka pas disa standarde. Ka qenë të kontroluar pa tjetër. Ka qenë të kontroluar. Atëherë nuk e mërë asë një gjithë të paketuar, dhe në fakt ishim më mirë më ambientin. Po, kështu që pa tjetër që ka. Ne fatkesisht, e thamë, s'kemi ligjë për bukën, ndërko kemi një bukë që... Ligjë për kripën, po thërë. Për të shtrejtohet. Sigurisht ka akte ligjore që e regulojnë. E para ligjë për ushqimin ka 10 akte nën ligjore, por për bukën nuk ka. Për bukën ja. Ligjë për kripën, për sasinë e kripës që të përdorës, apo për cilësinë e kripës? A, për sasinë e kripës. Nuk mund të ketë ligjë për sasinë e kripës që mund të përdorët. Për sasinë e kripës. Janë rekomandime... Janë teknologjike... Janë rekomandime të... Nuk ka ligjës për sasinë e bukës që duhet përdorës. Njësoj se kur të kesh ligjë për sasinë e djathës që duhet përdorës. Për sasinë e... Jo, jam shumë dakord. Por ama, mund të ketë kontrole, sepse mund të dalë dhe një bukë me 2 gram krip për 100 gram bukë, 2, sa ishte miligram. Po, kështë 1.28 për 100 gram. 1.28 gram. Për kontrolë, për bukën, sigurisht që duhet të ketë kontrolë. Kemi një institucion, cilë paguat me taksa tona, dhe që është autoriteti për të mbajtur në kontrolë sigurinë ushqimore, si që ka dhe emërën të. Kështë që pa tjetër që duhet të ketë, dhe ata normalisht ka një plan vjetor. Sepse kohët e fundit duke sigur është rikëthyre shumë në vëmëndje pjesa e shqecimit të kripës. Se dhe ne kemi parur jo më pak se sa 3 pjesë të programit, 3 herë, nga cmuar dhe nga mediat ndërkomtare, ku është këthyre në një loj fokusit të tjilë. Dhe është rikëthyre në fokus edhe fakti që kripa sjellë probleme me tensionin, sjellë probleme me goditjet në zemër, sjellë probleme. Dhe madje, ajo që farë është vënë në redhe nga studimi, pse e kanë bërë këtë studim, është sepse kryon
i intereson më shumë shtetit që të parandaloj një shqetësim të tillë, se sa të ketë probleme ose persona që shtrihen në spital dhe kanë kosto për... Një shteti që e do, sigurisht shëndetin publik i intereson. I intereson. Një që nuk e do, po të diket njerëzit në spital, pastaj është tjetër. Po gjithsesi për detajet në lidhje pastaj me pjesën e shëndetit të gripës nuk diun të ndalen. Jo, patjetër. Sigurisht, ato më tha, e thash pra, gripa e shtuar duhet të jetë deri në 3 gram në ditë, domethënë neve në gatimet tona apo në ushqimet që ham. Duhet, nuk duhet të shtojmë më shumë se 3 gram. Pse e shtuar? Cili është ndryshimi? E shtuar është kripa që neve përdorim në gatime. Po pse e ndan? E ndaj e shtuar sepse janë produktet, çdo produkt, unë shpjegova, ka kripën. Po. Kështu që kripa e shtuar është ajo që neve i shtojmë gatimit apo ngrënies. Është ajo abuzuesja kryesisht. Ajo është ajo që neve na dëmton më shumë. Nëse neve ham çdo gjë pa krip dhe ham vetëm këtë bukën 1.5 gram krip në 100 gram, nuk na ndodh asnjë gjë. Kishë sigurt. Po jo dizimi, ka rëndësi për tiroidin? Sigurisht. Nëse neve ham pastaj këtë bukën, ham dhe djath, e shoqëroj me djath, me proshutra, me sallamra, me ata që hedhim krip. Turshi me krip, se ne do të kemi këtë turshi, pse nuk do të shkojmë ke buka? Atëherë ne kemi shtuar sasi kripe që na krijon probleme në organizëm. Ajo është sasi e totale kripës që krijon probleme në organizëm. Ngjeta kur thua 3 gram për gjithë ata të cilët po na ndjekin. 3-5 gram. 3-5 gram. Mund të jetë një lugë çaj me krip? Jo, shumë një lugë çaj me krip. Është shumë, pra për gjithë ushqimet 24 orë. Shumë 20 gram. Për person po flasim. Për person, për person po flasim. Është shtuar. Po, në gjell. Dy gishta të kapur. Në gjell, sasinë e djathit që neve ham. Se po llogarisim. Si thotë Flori, sa konsumojmë djath? Ne besoj konsumojmë shumë djath. Shqiptarët tani. Ky është problemi pastaj. Në djath të kripur, se kërish prahet shumë. Unë personalisht pra, kjo është shqetësimi kripës që ne duhet të kemi. Përveç djathit unë hedh kripë dhe patate të skuqura për shemb. Patate të skuqura, gjellës. Patjetër. Po nëse ka turshi, po kripa e bukës, sigurisht që doza për mua personalisht jam i sigurt që është e lartë. Aha. Se e dua. Nuk e shmand. Ne jemi shijues të kripës. Sigurisht nuk është e rekomanduar. A ka njerëz, a krijohet një lloj varësie me kripën në Keleda? Po shije, patjetër, shije. Dhe shijet edukohen. Ngrënia pa krip për një farë kohë mëson shijet dhe nëse mund të vazhdosh të hash dhe me pak krip. Pra, granitin e rasë mësohet për një periudhë një javore pak krip. Mund të shijoj me pak krip pastaj. Fillon e ul dozën. Fillon të shijoj me pak krip. Dhe i shijoj ushqimin njësoj, po ai shumë pak krip patjetër. Atë mësohet. Është çështje shijesh dhe edhe edukimi me kripën. Por a është e njëjta varësi si sheqeri? Nuk është varësi kripa, është shija. Qartë, po, me sheqerin e na kanë thënë që është varësi. Sheqeri është gjë tjetër pastaj, kurse kripa është një produkt i jetës tonë të përditshme. Dhe është një element dhe i domosdoshëm për organizmin. Klorurin natriumit është një element i domosdoshëm. Sasia është ajo që bën diferencën. Kripa është shumë e lashtë, është ka qenë kripa është ka qenë ari i sepse ka qenë dhe një objekt, ka qenë dhe objekt shkëmbimi. Sepse është thash për të ruajtur ushqimet me kripën. Nuk ka pasur frigorifer. Pastaj maja për shembull është një mënyrë për ta ruajtur. Ne bëjmë për qef dikur bëj për hall se nuk ishte frigorifer. Jo, tash i bëhet edhe për të pasur për kanzaret e dimrit. Po pra, për qefin e dimrit, tani gjithkusht ka një frigorifer për ta mbajtur freskët. Nuk e mbajnë dot që nga vera deri në dimër edhe në frigorifer. Jo, e ka më mirë ta ketë të thatë. Zakonisht kanzaret e dimrit që mos të ham kohën bëhen në fund të vjeshtës, fillim dimrit. Dikur për shkak pastërmaja është bërë se nuk ruhej dot mish ndryshe dhe bëhej me krip. Që ka qenë tamam edhe ai frigoriferi është konservant i mirë. Po është konservant shumë i mirë. Kripa është një konservant. Është një konservant, nuk është vetëm një element për shije. Është një konservant, thash është një element që ndihmon në fryrjen e brumrave. Është një proces teknologjik i domosdoshëm kripa. Sasia pastaj është shumë e rëndësishme, ka ajo që neve i shtojmë. Procese teknologjike, e thash dhe pak më parë, të kaluar në sasi, pastaj krijojnë probleme teknologjike dhe nuk ju vjen produkti, nuk ju bëhet mirë produkti. Edhe një bukë pjeksi. Nëse e shtojmë në sasi, i prishet brumi produkti, nuk arrin të ketë atë formën e vet të fryrjes, të ardhjes së brumit. Kështu që nuk është rreziku ke kripa që marrim në bukë. Jo, nuk është vetëm ai rreziku i sasisë kripozitore. Është atyre që neve shoqërojmë bukën.
nëse ham një gjë me zarzavata të mbytur në krip, atëherë po kemi shtuar krip. Nëse ham disa buke me 1 kg djath, kemi shtuar më shumë krip akoma. Kështu që duhet të kontrollojmë të gjithë sasinë ditore të kripës që ne vë marrim nga të gjitha ushqimet, jo vetëm nga buka. Okay. Shumë faleminderit. Ju falenderojmë, Ne në fakt do donim që të preknim edhe pak furat e bukës përpara se ta mbyllnim, nëse ka ndonjë kontroll zakonisht për furat e bukës. Shiko, kontrole ka për çdo produkt ushqimor, ligjërisht. Sigurisht ka një plan inspektimesh vjetore, cilin e kryen autoriteti kombëtar i ushqimit, por në rast se ne priremi që të shkojmë gjithmonë në një furë buke. Nuk zakonisht nuk është se para e marrim. Mos i trembim njerëzit për tash për kontroll. Është koti trembim njerëzit sepse është buka është kosto për ditëshëm. Jo. Dhe ka, domethënë, ka standarde. Ne ndërgjësojmë, nuk trembim. Në lidhje me kripën, jam i sigurt me kripën, me glutenin, me hirin që thash sigurisht nuk ka analiza. Analiza maksim ajo që bëhet her pas here nëse domethënë më normale është çështja e proteinës. E cila sigurisht vazhdon të mos bëhet në bukë, por vetëm në miell. Po bio? Në bukën? Po, në bukë. Sigurisht, buka bio ka krip. Jo, jo, po në bukë bio zakonisht bëhen kontrolle në sorë. Kush është buka bio? Po nuk, asa ka thoja, që nuk është produktin ne skemi bukë bio. Par, ne skemi. Ne skemi bukë bio. Vërtet, buka bio, shkoni në supermarket se keni një brand që ke e ke bio. Nëse është i ambalazhuar dhe i loguar, jo, nëse është i ambalazhuar dhe i certifikuar, i loguar bio, pra si produkt marketi është atë si buka, çfarë lloj buke tjetë, nëse është certifikuar gjithë zinxhirin, po. Por fura këto që prodhojnë bukë bio, pra certifikuar bio nuk ka. Nuk mund të jetë njëti në kazanë edhe buka bio dhe jo bio. Tani, me njëti lujë, me njëti mjë. Them, si, po da, në këtë ras po flasë si konsumator, në një supermarket, unë kërëm shkuar dhe kam marrë një bukë që është bio dhe është nga një furë buke shqiptare. Është e paketuar? Në shumë supermarket është e shpërndarë dhe është... është e paketuar? Po, e paketuar. Është buk furë, është siç e merr në furë. Dhe thot bio, vetëm se ka një letër ku thot buk bio, tregon dhe brendin se nga është. Buk bio të thon gjitha furrat. I thon asaj pa maja, i thon bio. Po jo pra, ka dy. Unë më i thon kod bio. Nëse është bio bio, nëse është bio bio, sigurisht duhet të jetë e certifikuar. Ka nga trupa certifikuese. Ka logon, kam. Dhe është e gjetja. Një furë buke shqiptare. Nga kush e merr certifikimin si bukë bio? Ka institucione apo këtu? Nuk ka e para ka trupa certifikuese. Po. Por duhet të jetë edhe milli bio. Duhet të jetë edhe kripa bio. Duhet të jetë edhe kazani bio. Jam bol buka. Pikërisht për prandaj po të pyes që unë kam gjetur këtë si produkt. Tani ky produkt mirë, unë po e mohoj. Lexon bio apo ka dhe një ka lexon bio po jo pra certifikimi që është problemi konsumatorit atëherë. Po jo, s'është problemi konsumatorit. Unë për sa kohë që kam dy produkte, të cilat thon janë bio, tani unë kam dy produkte, një vendas dhe një të huaj. Tek bio, tek produkti bio kur është i paketuar, është gjithmonë ka gjithmonë logon e institucionit apo të trupës që ka kontrolluar dhe ka certifikuar. Nuk e ka pra furën, nuk. Mi pra, atëherë nuk është bio. Ajo se merr. Çfarë është buk pa majë? Është buk. Është buk me dia me grur. Jam dakord. Unë nuk po e marr të paketuar, po ta them nuk është e paketuar që është e mbyllur në paketim. Vjen është produkt që vjen nga fura. Unë dua të shes, unë jam tregtar, unë dua të shes. Nuk është bio. Nuk është bio. Po atëherë, po mirë pra pse shkruaj bio? Sa dyqan, po ky është mashtrim konsumator. Çdo furë po ta them unë që thon bio, ku ka ty bukën pa maja. Sa dyqane. Po është një brend i huaj që thot e kam bio. Po, dhe ka do ta ketë patjetër ta ballazhuar. Me logo, me tjera, tjera. Për ndryshe nuk është. Për ndryshe nuk është. Nësë, ka si tjetë. Po përmëndim një, sa... në shdo institucion, në shdo marketet ashtë këtu kemi këndin e bio. Po, po. Dhe në qëse i shef në marketet shqiptare, po. Që është këndi që ka produkte bio, të gjithë kanë atë vullën apo atë logon e gjef, institucionit që e ka certifikuar që është bio. Jam shumë dakord. Institucionit certifikon që nga gruri, që nga fara, që nga toka, që nga mjeli, që gjitha. Kjo është bio. Mund tjetë nuk e vendyshim. Jo, nuk e kam aty, unë e kam. Për sa kohë që e kanë të shënuar aty, përse duhet shënuar nëse nuk është bio? A është paketuar apo është e hapur buka? Po tani. Është nga këto bukat që dalin nga fura ti shumë të qesja. Nga fura në qesja. Ja u sjarë është reklama që ka bërë, është reklama që ka bërë. Po nuk është reklama sepse ka dhe brende të tjera të cilat vijnë nga jashtë. Ai prodhuesi para publicitetit, sa dyqane që shtrydhin lëngje frutash kemi në Tiranë, thotë lëngje bio. Po.
ai është lëng i freskët, por nuk është bio. E kuptoj. Është një diferencë. Ja u sjellë e sjellë mashtrim konsumatorë. Do kemi mundësi që ta sjellim gjatë publicitetit, do kanë publicitet se duhet ta mbyllim bisedën, se vazhdojmë do. Se kemi fermerë që kemi fermerë. Që ka një portal të ri. Të shohim edhe duam të pyesim se si do ta përdorin në vazhdim. Kemi një çepa nuk ishte në atë portal që ka shkuar Kilia 2000 lekë. Ashtu mbetet për të diskutuar, pas pak na ndiq. Shkëputim për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi.